Të tita athirje janë mëse të zakonshme në stadiumet shqiptare, ndonjëherë edhe më të forta, sidomos në ndeshje me shumë interes. Ofendimet dhe të sharat në korë shoqërojnë lojën që ndodh në fushën e blerët e që zakonisht duket se inatin ja drejtojnë lojtarve apo trajnerve. Një pjesë e mirë e tifozve e konsiderojnë normale këtë kulturë sharjesh, ndërsa sipas tyre as vajzat nuk e kanë problem. Pa mirë, çunët e ri që janë adoleshente dhe shajnë, pa, jo, ne mosha jo për shkak nuk shajmë asnjëherë. Mosha e re për shkak që dalin ta ultra se që dalin veçantë ata bëjnë si gjithmonë si tifozë ri. Ne shqiptarët jemi racë ngrohtë, ne shajmë shumë. Ne nuk kemi ashtu neve, jemi ndryshe nga ata të ftohtit. Po vajza, kanë stadium? Po, ka shumë. E kanë problem që ka shumë të sharë? Jo, asë ka problem fare, bilës edhe ato kalojnë me masën. Se shketë, rutina është, vjen natyrshëm pas, shketë qatë poshë. Se kanë problem që shajnë? Jo. I ka Shqipëria këto gjone dhe shqipë. Por përgjatë qëndrimit të kamerës së MCN pranë dyerve të tribunave, vajzat që marrin biletë dhe hyn numërohen me gishtat e dorës, ndërsa janë ndjem dhe burrat ata që dominojnë. Të vetmet vajza që pranuan të flasin për kamerën e MCN vijnë nga Italia. Me shokut, kështu, se është ulës Tirana me Laçin, ende ne jemi në Tiranë. Ah, jeni në Tiranë, keni qef tash në ndeshjen. Po. E butëri që kishte vetëm çuma. Po. Po. E keni problem se shajni ti çunat shqiptar? Jo, fare. Shajmi edhe ne. Kështu që jemi rregull. Megjithatë, drejtoresha e ekipit të femrave të Tiranës Edonis Aliu pon se situata ka ndryshuar shumë në raport me të shkuarën dhe prania e vajzave në stadium po bëhet gjithnjë e më e zakonshme. Sigurisht që ka, që s'marrim më të vogël të vajzave, sepse mentaliteti është ende që vajzat nuk dinë shumë për futboll, po ku pas kohë po shof vajzat që janë dukarë në stadium dhe duke ndjek ndeshjet, ka ndryshu mentalitetet dhe tani për momentin po ndjem shumë mirë në stadium dhe vi me qefin matë malë për të ndjek ndeshjet. Këtë e konfirmojnë edhe tifoz që e kanë parë situatën ndër vite. Dy. Aha, tifoz e vajza në stadium? Sa dush, pa fundke. Ta shi po, për para jo. Ta shi vin, po, shumë. E kanë problem që shajnë qikë qunat? Po, ata që vin nuk e kanë problem. Ne s'duhet shajmë, nuk është mirë. Pse? Po s'o është mirë? Qa ka nevojë? Se ka të shame shumë ofendime e gjona. Në stadium nuk mungojnë as fëmijët e mitur, të cilët shpesh faqen të veshur me fanelën e skuadrës së zemrës dhe me flamuj në duar. Zakonisht vjen me prindrit për ta ndjekur ndeshjen? Jo, me shokët. Me shokët? Po. Ju pëlqen? Po. A ju shqetëson që shajnë çik çuna? Ne. Apo shani dhe ju? Jo, jo. Situatat më të nxehta në stadiumet e Tiranës, tifozët rrëfejnë që ndodhin sidomos në derbin Tirana-Partizani, raste që kanë provuar se mund të shkojnë deri në përplasje mes tifozve apo edhe dëmtime në ulset e tribunës.